Qeftoi krishteri një musliman në shtëpinë e tij dhe pasi shprehu mirëseardhje, ja ofroi një pjatë me rrush. Muslimani e falenderoi dhe filloi ta hajë rrushin. Pas pak u ngrit krishteri, e mori një gotë, e mbushi me verë dhe e vendosi para muslimanit. Kur e pa muslimani këtë i tha: "Më fal, por kjo për mua është haram." Ndërsa krishteri ja ktheu: "Është e çuditshme me ju muslimanët, e lejoni rrushin, ndërsa e ndaloni këtë, edhe pse kjo është nga kjo." Me të dëgjuar këtë, muslimani e pyeti: "A ke grua?" "Po," ja ktheu krishteri. "A mund t'aftosh këtu?" i tha muslimani. U ngrit krishteri e ftoi dhe ajo erdhi. Pastaj muslimani i tha: "A ke vajz?" "Po," tha krishteri. "Një vajz të vogël." "Mirë, na e sjell këtu," tha muslimani. U ngrit krishteri dhe e solli vajzën, e cila ishte duke luajtur në dhomën tjetër. Atëherë muslimani i tha: "A nuk e sheh se Allahu ta ka lejuar këtë, kurse ta ka ndaluar këtë, edhe pse kjo është nga kjo?" Atëherë i krishteri mbeti i shtangur dhe tha: "Dëshmoj se nuk ka Zot pos Allahut, dëshmoj se Muhamedi është profeti i ti, dhe nga sot unë jam musliman."